Po i lejohet grus, gjithsesi i lejohet grus. Ulematë kanë folur, Allahu i pastë mëshiruar, dhe kanë dhanë disa mendime, të gjithë kanë ra në ujdi se grus i lejohet me kërku shkurorëzim, por kanë diskutu mes veti në sa mas sa kohë ka të drejtë gruaja me kërku shkurorëzim. Për shembull, Imam Ahmedi këtu thotë do të me prit deri në një vit. Nëse burri nuk shërohet, atëherë gruaja lyp shkurorëzim. Ka mendime tjera. Pra pret gruaja një kohë, s'e kanë kallëzu, pret edhe pastaj ankohet te kadia ose te familja vet ose edhe e ndajnë. Dhe kësi raste ka pas edhe ka edhe do të ketë. Ose mund të jetë ndryshe, burri gjatë jetës bashkëshortore, ndonjë fatkeqësi komunikacionit, ndonjë lëndim në punë, trafik, në detyrë, ndonjë smundje. Dhe pastaj dhe mbetet i paaftë për grunë e vet, me fjetë me grunë vet. E njëjta gja vlen. Gruja ka të drejtë me vazhdu jetën bashkëshortore, me sabër, me durim, por nëse do me u nda, është e drejtë e sajna. Dhe ndryshe është prej rasteve kur gruaja ka të drejtë me kërku shkurorëzim.